Një 58 vjeçar u ekzekutua në orët e para të mëngjesit në fshatin Reç në Malësi të Madhe. Sokol Çela i udhëtonte së bashku me bashkëshortin në makinë dhe ishte fare pranë shtëpisë kur u qellua me një plumb duke i mbetur i vdekur. Do të lidhemi me senatin, kështiqim për më tepër informacion. Senat, të përshëndes. Po, përshëndetje, mirëmëngjes. Nga Shkodër atëherë, siç e thatë edhe ju, një vrasje ka ndodhur në orët e mbrëmjes në fshatin Reç të Malësisë të Madhe, teksa 58 vjeçari Sokol Çelaj u qellua me 6 plumba në armë automatik Kalashnikov nga një person ende i paidentifikuar nga policia, ndërsa një prej plumbave e kapi në pjesën e sipërme të brinjve afër zemrës viktimën. Fillimisht 58 vjeçari mbeti i plagosur rënë, por më pas mësohet se ka humbur jetën në spitalin rajonal të Shkodrës, duke mos i mbietuar plagës në trupin e tij. Shëja si Sokol Çelaj po kthehej nga një vizitë teksa ka qenë tek të afërmit e tij bashkë me bashkëshorten, kur pa pritur një person i ka zënë prit duke i dalë para në rrugën e fshatit Reç, me njerë pas pyllit të gështenjave, pa mbaruar ende pjesa. Informacione që ke senat ka qënë me automjet, me makinë, me motor, këj person që ka dalë për para apo në këmbë? Atë isha duke thënë, në fakt, ende pa mbaruar asfalti, një person i ka dalë para dhe ka qëlluar në dajti. Si pas bashkëshorte, se 58 vjeçari ka qënë bashkë me bashkëshorten në mjet, autori ka qënë i vetën, dhe duke ecur në këmbë, ndërsa ajo nuk kujton asgjë tjetër, pra sa i përket identifikimit të tij, sepse ka qenë edhe errësirë se ngjarja sipas policisë ka ndodhur rreth orës 22:50 të mbrëmjes së djeshme dhe bashkëshortja ka deklaruar se nuk kam kuptuar asgjë se çfarë ndodhi. Fillimisht vetëm kam dëgjuar krismat dhe kur kam parë bashkëshortin me xhak në trup dhe më pas ka kuptuar se ai është plagosur rënë dhe ka njoftuar më njëherë ndimën e shpejtë dhe ka treguar se ka qenë shumë e errësirë dhe nuk kam arritur që ta identifikoj autorin, por di që ka qenë një person duke ecur në këmbë që i ka dalë para dhe ka qelluar ndaj tyre. Siç e thash, autori ende nuk është identifikuar nga policia dhe po punohet për këtë, ndërkohë që forcat e policisë kanë sekuestruar disa gjoja në vendin e ngjarjes, ndërsa gjatë ditës së sotme mund të bëhet ndoshta diçka më shumë për shkak edhe të errësirës mbrëm duke a pamundësuar forcave të policisë. Shëja si Sokol Çela jetonte në Anglisë prej 25 vitesh dhe 3 vite të fundit ka ardhur me shpesh drejt Shqipërisë, por data fundit kur është futur në vendin tonë ka qenë data 18 e këtij muaji, pra 18 gusht. Mësohet se në vitet e komunizmit ka punuar si polic në stacionin e Bajzës dhe në vitin 1989 ka kryer një vrasje me armën e shërbimit, por gjykata aso kohe e ka lënë vrasje nga pakujdesia për 58 vjeçarin Sokol Çelaj, ka bërë rreth 6 vite burg në atë kohë, më pas tapo ka dalë, është larguar drejt Anglisë dhe prej asaj kohe jetonte në Anglinë, ndërkohë vetëm 3 vite fundit ka ardhur pak më shpesh drejt Shqipërisë. Një prej pistave është edhe kjo, por burime nga vendngjarja në fshatin Reç bëjnë të ditur se dy familjet e kanë mbyllur atë çështje mes tyre kur ka ndodhur pranë vitit 1989 dhe familja viktimës tjetër jeton në Itali prej vitesh. Megjithatë, policia nuk e përjashton si mundësi një prej pistave, ndërkohë që po hetohen edhe pista të tjera. Më thotë se Sokol Çelaj është një person që pavarësisht e ka ardhur në fshatin e tij, ai ka qëndruar disi në vetmi, pra nuk është se ka dalë shumë në fshat apo vende tjera, nuk është parë shumë nga fshatarë apo persona të tjerë. Kjo është pak a shumë deri tani, nëse do të kemi detaje të tjera. Ka qenë një atentat i përqendruar pikërisht tek viktima i cili ka ndruar jetë me një plumb, ndërkohë që bashkëshortja nuk është se ka qenë e rrezikuar, ka qenë nga afër, në distancë të afërt personi që ka qelluar. Po, ka qenë një patjetër një atentat ndaj 58 vjeçar, gjithçka e mirë menduar në errësirë në rrugën e Reçit, e cila është një kalimshe pothuajse në pjesën në atë segment ku ka ndodhur, pra nuk mund të ndërrohen dy mjete, është e vështirë. Dhe besoj që ka qenë gjithçka e mirë menduar, autori ka patur informacionin e duhur se 58 vjeçari po vinte drejt banesës së tij, teksa ka qenë tek disa të afërm duke bërë një vizitë dhe i ka dalë prit dhe objektiv pa tjetër që ka qenë vetëm 58 vjeçari Sokol Çelaj dhe bio bashkëshortja e tij, ndaj edhe plumbat janë drejtuar ndaj 58 vjeçarit i cili ka marrë
një prej tyre në trup, ka mbetur i plagosur rëndë dhe pas ka humbur jetën në spitalin rajonal të Shkodrës. Po, faleminderit Senat për informacionin që përcolla. Faleminderit ju. Ishte Senat në Kshiqi i cili informoi mbi ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e djeshme ku ka ndruar jetë një 58 vjeçari bër atentat, ka qenë në automjet në makinë bashkë me bashkëshorten, duke ju drejtuar shtëpis pasi kishin kryer një vizit tek të afërmit, shumë pranë shtëpis, të janë pamjet ekskluzive që siguron News 24 me antë Senat Nikshiqit nga vëndi në gjarjes, me njerë pasi ka ndodhur ky atentat në Reç. Shihen pra edhe njollat e gjakut, ndërkoj që policia ka pistat e sajt hetimit i sqeroj kolegu Senat Nikshiqi. Vionit që ndronën e pak me këto pamje ekskluzive, që News 24 ka siguruar në orët kur ka ndodhur kjo ngjarje me njerë pak minuta pasi është bërë ky atentat.